Greqia do të kryej një vetvrasje politike dhe do të rrezikojë rikthimin në kaos nëse marsin e ardhshëm parlamenti nuk do të jetë në gjendje të zgjedhë një president të ri të vendit për të zëvendësuar presidentin aktual Karolos Papulias, duke shkuar kështu detyrimisht drejt zgjedhjeve të parakohshme legjislative, paralajmëroi kryeministri konservator Antoni Samaras gjatë flajlimit të tij përurues me rastin e hapjes së panajrit ndërkombëtar Thessaloniki International Fair, ku ekzekutivi grek paraqet politikën ekonomike për vitin pasardhës. Pasi foli për ekonominë, Samaras përmendi çështjen e zgjedhjes së presidentit për sulmuar partinë majt radikale Syriza, e drejtuar nga Alexis Tsipras, grupi më i madh opozitar në parlamentin grek. Greqia po e rimer veten gradualisht, por ka edhe nga ata që do të bënin gjithçka që mos ndryshonte asgjë. Këta lloj njerëzish nuk kanë frikë të luajnë edhe me kushtetutën, theksoi Samaras, duke referuar partisë së Tsiprasit, por pa e përmendur atë me emër.